Në fshatin Dhoksat, pjesë e njësisë administrative Lunxhëri në bashkinë Gjirokastër, jeta gjatë këtyre ditëve të dimrit vjo normalisht. Temperaturat e ulta dhe ritmi më i qetë i sezonit nuk kanë dalur për ditëshmërinë e banorëve, të cilët vazhdojnë angazhimin e tyre sipas traditës së hershme të zonës. Siç kanë zakon banorët këtu të bëjnë të thurën baqera, të bëjnë këto punra të koshtit të andej këte që kur vi beharit i kenë gati këto gjëra. Ai fillon puna këtu. Jo mjellën qepën, jo mjellën patate. Tani duhet të kasit i pemë, vreshta, të punoj të ke punuar toka, avash përgatiten për mbjellje. Ndërkohë Dhoksati njihet si një nga destinacionet e preferuara turistike gjatë sezonit veror, arkitektura karakteristike, natyra dhe mikpritja e banorëve tërheqin çdo vit një numër të lartë vizitorësh vendas dhe të huaj, duke e kthyer fshatin në një pikë të rëndësishme në hartën turistike të zonës. Pëlqen se kështu ka qenë, turist ka qenë ky fshat. Gjithmonë edhe ka këto panorama, ato shtëpitë e mëdha të bukura kështu. Edhe ka shumë të huaj që vinë i respektojnë këto gjëra, këto i duan. I duan shumë. Turistët këtu vinë vetëm me një familje vinë turistët. Vinë dhe kështu. Turistë ka dhe nga Shqipëria brenda se vinë. Na më ishte mafi fshatit. Edhe pse dimri sjell qetësi, banorët presin me padurim ardhjen e verës. Sezoni turistik për ta përfaqëson jo vetëm gjallëri dhe lëvizje, por edhe një burim të rëndësishëm të ardhurash dhe zhvillimi për komunitetin.